Diti ku që bëri shëndetësinë e Shqipërisë, si bëri reformën shëndetësi, që na u bë shëndetësia si nuk ka qenë kurrë. Spitalet shqiptare u bën më të mirat, u bën më shërbimi është i kiparti lajmet se si dilte Obama. Obama i kuj? Obama. Ja. Ma fjallë për Ilir Beqen, ishë ministri në shëtësis, që na bërë atë check-upin e famshëm, që na regulloj shtetësi, ma në fundu regullu shtetësi, ja, dhe ti mund të shkosh pa frikë në spital. Mi për edhe një problem, nëse operohet Ilir Beqa, ku operohet? Në spital shtetëror. Jo, për spital privat, reformon shtetësin, për vete, operohet të privati. Po mërëva, të është një mamijë se ti nuk i ti kërkush si a shtetësia. Pse shkën të privati ti? Pse nuk shkën të shteti, aty këna ke bo lullë, e liri? Nes, pun për zjedhje jotja, i ke pas ca ne këtë te... Me sigurit do kesh marë borç për me kryu operacionin. Ke shku në për fare fis, mi që shok, ke kërku lek borç e ke thani du për... Shnet për shnet t'japim bërë që në gjithë. Jam i bindur për këte!